Jemi rikthyer, jam në këndin e intervistës me zonjën Elisa Spiropali, ministre e shtetit për marrëdhënien me parlamentin. Faleminderit që jeni këtu. Mirëmbrëma. Ishit sot dhe në parlament, fakt ku po duhet të revizohet, duhet të përfundoj reforma zgjedhore për zgjedhjet e 25 prillit. Po fakt do ta nis me këto të parat. Partia Socialiste ka hyrë në këtë vit elektoral dhe kërkon një mandat të tretë. Çfarë nuk ju doli koha për të bërë në dy mandate? Ka gjithmonë punë për të bërë. Punë janë bërë shumë, po ne besojmë se mandati i tretë do jetë një vazhdim i natyrshëm i punëve që ne kemi bërë deri më tani, i proceseve, i reformave, cilat kemi nisur dhe janë duke dhënë tani frute. Besojmë se kemi mbjell shumë në mandatin e parë, rezultatet e frutet po duken në këtë mandat, kemi të gjithë energjinë, kemi dëshirën, kemi vizionin, kemi dijen, kemi liderin, për ta fituar këtë betejë për Shqipërinë që duam. Ju jeni një nga drejtuesit politike, keni marrë qarkun e Tiranës nga më të rëndësishmit në vend, fakt keni dalë në terren këto ditë dhe ju duket objektivi realizueshëm 800 mijë vota për 25 prillin? Jo, 800 mijë vota, 850 mijë vota, 750 mijë vota e dhe janë numrat të cilët hidhen në media dhe diskutohen në përtryeza, në për banaqe, po jo domosdoshmërisht dalin nga forumet tona. Ne nuk diskutojmë në forume kaq konkretisht mbi çështjet tani për tani. Po diskutojmë mbi parimet, diskutojmë mbi ndarjet e punëve dhe ne besojmë se sigurisht është vullneti sovranit do i marrim apo jo në 800 mijë vota, po besojmë që kemi të gjithë mundësinë për të fituar sa në 2017-ën në mos më shumë. Si përballohet në terren politika zonja Spiropali? Mbaron puna si ministre, pastaj do të shkoni në zonë, takoheni kryesisht me burra, besoj, në për del. A nuk e di nëse ka gra aty, por në qeveri e sigur që ka, por në poshtë, në bazë, sa të vështira janë këto takimet me elektoratin? Është bërë shumë progres dhe është bërë shumë rrugë drejt barazisë gjinore, të paktën në nivellet e përfaqësimit dhe politikës. Këtë nuk e them asfare për propagandë, por sepse është e vërtet, Partia Socialiste dhe Edi Rama, kryesisht, që në fillim të drejtimit Partisë Socialiste dhe më pas në të gjitha nivellet e drejtimit në parti, po dhe në qeveri, në parlament dhe kudo, ka mundësuar një hapje më të madhe të partisë ndaj grave. Kjo nuk është e vështirë të gjesh, asë në Kamëz, asë në Kavaj, asë në Rrozhin, asë në Vorë, asë kudo tjetër, në Tiranë brënda jo, gratë angazhura në Partisë Socialiste. Ne e kemi tashmë statut bashkëkryesimi në çdo organizatë. Pra, çdo organizatë socialiste drejtohet nga një burrë dhe një grua. Ka zona që nuk është e lehtë, patjetër. Reflektohet kjo përveç drejtuesve, reflektohet edhe tek elektoratit e bazës dhe militantët? Ne jemi munduar që kjo praktikë në këtë nivel përfaqësimi të reflektoj, të rezatoj edhe në nivellet e organizatës, nuk është gjithmonë e thjeshtë. Gratë përplasen me një mentalitet që shpesh është i vështirë, të paktën për atë mejdanin dhe hapsirën publike. Ende mendohet se politika apo sfera publike i përket burrave dhe beteja vazhdonë këtu edhe në çdo vend tjetër. Gratë e kanë pa tjetër më të vështirë, është më e letë të sulmosh një grua, është më e letë të marginalizosh një grua, është më e letë të shmangësh atë, të mohosh kontributet e gjithë shka tjetër. Por është betejë, është luftë, asnjë drejtë nuk është fituar duke ndënjur, duke mos marrë pjesë. Dhe besojmë që kemi bërë shumë rrugë, të paktën për përfaqësimin e grave në parlament, në qeveri, në delegat kongresin Partinë Socialiste, në asamble kombëtare, në kryesi e kudo tjetër. Po thoni që është më lehtë të sulmohet një grua në politikë se sa një burrë? Nuk diskutohet, është fakt i njohur. Patjetër, një kombinim i një sulmi frontal ndaj një gruaje me mentalitetin është i thjeshtë dhe përgjithsisht e bëjnë burrecët. Ata që nuk kanë argument, ata që nuk të mposhtin dot në logjik apo në punë, mundohen të sulmojnë si grua. Kjo është fakt i njohur.
Se sa një gjithë kjo është gjithë tjetër, sepse njerëzit nuk janë budalenja dhe nuk i bëjnë dot për budalenja. Konkretisht, ju personalisht jeni sulmuar në politikë, jeni nga gratë në politikë, jeni sulmuar që në momentin kur keni hyrë në politikë, drejtimin e freshit, drejtimin e doganave, mandatin si deputete, tani më ministre, si e keni përballuar ju këtë sulme politike? Të them të drejtën, më bënte përshtypje në fillim se nuk e besoja që njerëz paktën kanë një mikrofon përpara, kanë një zë dhe dëgjohen, mund ta përdorin atë për të çarë, për të fyer, për denigruar, për të munduar që t'ia ulin vlerën një gruaj apo kudo tjetër. Dhe në politikën tonë kjo është krejt e zakonshme, për burra dhe për gra. Për gratë sigurisht është më e rëndë. Por unë jam me atë parimin e lazgushit dhe e përdor dhe e recitoj shpesh në kokën time, shpirt katran që më sulmojnë janë qenë që s'më kafshojnë, dhe i kam vënë një vizë, kategorizoj këtu dhe mundohem që t'jap shëmbullin tim si grua edhe për të tjera gra, për të tjera vajza që duan të jenë pjesë e politikës apo e publikës dhe që duan të mposhtin mentalitete. Megjithatë, zonja Spiropali, për te politikanes, është një grua, është një bashorte, është një nën. Si balancohet, si krijohet një ekuilibër në gjithë këtë? Ekuilibër. Un kam dy fëmijë për shembull, djalin e vogël e kam 7 muajsh, nuk ka bër ende 8. Dhe do doja të shpenzoja më shumë kohë me të dhe me vajzën, po me bashkëshortin ne jemi shumë të mirë kuptuar. Njihemi shumë herët bashkë, i ndajmë punët, i ndajmë detyrat dhe njihemi shumë mirë. Ai më njeh mirë edhe unë e njoh mirë. Është më e thjeshtë kur ke dikë te i cili mund të mbështetesh. Kur bëni bilancet apo analizat edhe reflektimet tuaja, fakti që jeni shkolluar jashtë, keni ardhur në Shqipëri, jeni kthyer në Shqipëri pas shumë vitesh qëndrimi jashtë për shkak të edukimit dhe të formimit tuaj. A ja vlen gjithë përballimi i gjithë sulmeve, ekspozimit kaq shumë ndaj sulmeve në praktik, në realitet? Po, ja vlen çdo çast, çdo minutë, çdo orë, sepse çdo qenie njerëzore, pavarësisht është burr apo grua, duhet përpiqet të realizojë potencialin e tij. Dhe nuk ka gjë që mund të bëj të heshtësh apo të ndrosh rrugë kur je i vendosur dhe e di çfarë do. Në rastin konkret, unë vokacionin tim politik e kam ndier herët. Unë kam ikur nga Shqipëria 16 vjeç në një shkollë që ishte shumë larg, ishte 2 ditë udhtim me avion praktikisht në Vancouver, në ishullin Vancouver, në Kanada perëndimore, ishte më pranë me Japoninë sesa me Evropën. Dhe kam ikur e vogël, kam studiuar 2 vjet aty, më pas në Amerikë 5 vite, kam qenë në Britani një vit, dhe kam studiuar për politikë dhe ekonomi dhe ndjej këtë si profesionin tim, si punën time, si vokacionin tim, e dua Shqipërinë deri në detaj, dhe nuk do jetoja askund tjetër.